Jemi rikthyer në studio pikërisht në këndin e bisedës së nderuar teleshikues. Do flasim me doktor Halil Krasniqi, që është kirurg vaskular, një emër I njohur tashmë për programin e mëngjesit dhe jo vetëm për të gjithë pacientët në mbar Kosovën, atë e duan dhe respektojnë të gjithë, sepse krasa është zbulimi I tij I radhës, prandaj kemi shkas për ta bërë këtë intervistë. Ndër 10 më të mirët është ky zbulim në 200 zbulime shkencore në Gjermani për këtë vit. Dhe një arsye madhe për të biseduar me doktorin. Mirëmëngjes, përshëndetje nga Prishtina, doktor. Mirëmëngjes, në Kosovën e dashur. Mirëmëngjes dhe faleminderit për... Të lutem, të uroj për çmimin, nëse llogaritet ky çmim, sepse është një çmim I rëndësishëm në zbulimet shkencore. Artur Fischer dhe ka vlerësuar zbulimin tuaj krasa në Mosgaboj në shqiptim, si shumë të rëndësishëm në shkencat e mjekësisë intervencionale dhe më tepër për interesin e shëndetit popullatës në përgjithësi. Si po ndjeni? Kam përshtypjen që një doktor me arritje të shkencore e ka kulminacionin përveç në shërbim të pacientëve çdo ditë. Shumë faleminderit për urimin. Është një si shumë e madhe, unë ndihem krenar me aftësitë e mia dhe shkencore, është një knatësi e madhe kur me një zbulim të tillë mund t'i ofron pacientit një trajtim më të lehtë, një trajtim I cili është jo invaziv dhe një trajtim I cili pacientëve ju sjell pacient të shpejt. Prandaj për mua edhe Kosovën është një knatësi shumë e madhe dhe është shumë e madhe të jem me të nëmin e zbulimet shkencore në Gjermani. Për të gjithë teleshikusit, unë kam një oftim se ky zbulim, I cili ka të bëjë kryesisht me trajtimin e arterieve dhe venave në përgjithësi, pa prerje, pa narkoz të përgjithshme, me qëndrim të shkurtër në spital, me trajtim të gjitha enëve të gjakut në një seancë dhe me kosto shumë të vogla, do të përdoret nga shumë mjek të cilët I trajtojnë enët e gjakut me metodën endovaskulare dhe siç e tham, intervencionale. Do më thënë, u a keni lehtësuar rrugën edhe vetës, u a keni lehtësuar punën edhe kolegëve tuaj, por edhe pacientëve, doktor, apo jo? Sa knaci marë që jeni njoftuar shumë mirë rreth trajtimit të pacientëve dhe zbulimit, është knaci madhe që ju si një jashtë shkencës dhe mjekësisë të njoftoni aq mirë. Enët e gjakut janë të sëmuara në aspektin e ngushtimit dhe të zgjerimit, dhe për trajtimin e tyre deri tani ka qenë e nevojshme një prerje dhe ka qenë e nevojshme trajtimin e disa seanca. Kurse tani është mundur që arteriet me një shpuarje të trajtohen në dy drejtimet, lartë zemrës dhe këmbëve. Pra është shumë e rëndësishme që pacientët të mos kenë prerje, të mos kenë dhimbje dhe arteriet të trajtohen shumë lehtë me gjilpër, me balonim dhe me stentim. Do të thotë, qëndrimi në spital është vetëm një ditë dhe nuk ka prerje të indeve, arterit trajtohen pa komplikacione dhe pas trajtimit të gjitha arterjet janë në fakt të rregulluara edhe nga gushtimi edhe nga zgjerimi dhe që në këtë aspekt përfiton pacienti shumë, por edhe të gjithë mjekët të cilët merren me intervenim. Do të thotë kardiologët, kirurgët vaskular, radiologët, por edhe angiologët. Do të thotë një mori e mjekëve përfitojnë nga ky zbulim në tërë botën, por edhe kolegët tonë ndoshta në Kosovë. Pa diskutim, është kjo një rrugë dy punë, sepse edhe vini në Kosovë, edhe mund t'ju shpjegoni më mirë ndoshta se si bëhet kjo ndërhyrje. Ndërkohë që ju them që para zbulimit të shifkës dy anësore, atë zbulimin që ju e keni bërë, damarët e gjakut janë trajtuar me intervencional, por vetëm në një drejtim të trupit, në drejtim të zemrës ose në drejtim të këmbës. E kam të pamundur për ta shfaqur në ekran sepse unë kam parë pajisjen në një video që na është dërguar, por e kam të pamundur momentalisht ta shfaq në ekran. Prandaj them që është një zbulim, le ta quajmë epokal në fushën e mjekësisë. Ashtu është. Do të thotë deri më tani ka qenë mundur që arterit të trajtohen në një drejtim, vetëm në një drejtim. Kurse për të trajtuar në dy drejtimet ka qenë nevojshëm një prerje, një hapje e arterës, çepje e arterës dhe një kohë më gjatë e trajtimit, një kohë më gjatë e qëndrimit në spital. Sigurisht. Po
por edhe nuk ka qenë mundur të trajtojnë gjithë artiret. Kurit, kurse tani, me zbulimin tim, I cili është komponent bidireksional, është e mundur, do thot, të trajtojnë gjitha artiret e trupit në gjitha drejtimet, të mos lëndojnë artiret, të mos këtë prerje, por, shka është e rëndësishme, që pacienti nuk ka nevoj për një narkozë të përgjithshme. Do thot, narkoza është lokale, dhe për brenda operacionit, pacienti është në gjeni që se bashku me mjekun të shef në ekran trajtimin, të shef në ekran arterin e semur dhe pastaj të trajtuar, por edhe është në gjendje pas një dite të shkojnë në shtëpi. Pse e keni quajtur krasa, doktor? Do më shpjegosh pak cili është ky emër? Pse nga erdhi ky emër? Është zbulues shkencor, por edhe zbulues e instrumenteve të ndryshme, zbulimet e tyre I japin për Kjo linje që s'po na lejon të zhvillojmë bisedën normalisht. A mund ta provojmë edhe një herë? Po. Keni internetin e dobët ju në Gjermani, po më duket doktor. Më vjen shumë keq, nuk jam në Gjermani dhe nuk jam në shtëpi, jam jashtë vendit. Për këtë arsye është interneti I dobët. Mirë, vazhdoni tani, sepse po më shpjegoni lidhur me emrin. Po patëm pak ndërprerje. Nuk jam në Gjermani. Ju lutem. Pashtu. Çdo zbulues shkencor po dhe zbulues në lëmive të ndryshme që të pritet emrin e tij I cili do të përsëritet në etapa të ndryshme. Prandaj që vendi I zbulimit tim të mbër mbi emrin tim Krasniqi, si quhet Krasa. Krasa me dy s, do të thotë më fort, më fuqishme dhe e përmban emrin tim Krasa Krasniqi. Në armën të përdorët në tërbot. Lidhje fantastike edhe me mbiemrin edhe që I jep një vull të fort pasaj dhe zbulimit, sepse krasnisht janë të njohur në botë edhe për mes e mrituaj pa diskutim. Le t'ju flasë pak shikuzve se kush është Artur Fischer dhe organizata e shpikësve. Artur Fischer I ka lindur në 31 djetor të vitit 1919 dhe është një nga shpikësit më produktiv në botë. A I ka më shumë se 1100 registrimet patentave dhe modelit shërbimeve vetëm në Gjermani. Dhe të panumër të thuhet në të gjithë botën. 94 vjeçari, që është mbreti I Dybles, ishte I njohur për shpikjen e tij më të popularizuar, kunjen e zgjerimit, e cila revolucionarizoi industrinë e ndërtimit. Biznesi I tij familjar sot ka më shumë se 40 filiale në 32 vende, mbi 4100 punonjës dhe një qarkullim vjetor prej 66.1 milion euro. Djali I tij Klaus e drejton biznesin që nga viti 1980. Çka do të thotë se Artur Fischer është një emër absolutisht shumë I njohur për mjekësinë dhe çmimi pastaj merr tjetër konotacion, merr një peshë më të rënd apo jo. Dhe kur vjen nga ky emër, nga ky fondacion, sigurisht që ka vërtet vlerë. Të gjitha zbulimet të cilat e kryen në Gjermani duhet të regjistrohen në patentam. Do të regjistrohen që të marrin një patent për ta mbrojtë të drejtë të zbulimit dhe Artur Fischer Pasme organizata ti I cili pasme vitin 2016 vdekur, I vlerëson, I kualifikon të gjitha zbulimet dhe në dy vitet e fundit kanë qenë dy zbulim këtyre 200 doktor, e 10 me të miret, kështu që është krenari. Sigurisht. Doktor, kur të vini në Kosovë, duaj që t'ju kemë në studio dhe të flasim pak këto pengesa teknike dhe të na sqaroni akoma më mirë dhe akoma më qartë se çfarë realisht është zbulimi dhe se sa mund të përfitojmë pacientët, jo vetëm në Kosovë, jo vetëm në Gjermani, por në gjithë botën. Të falenderoj dhe të uroj një ditë të bukur. Të nderuar teleshikues, kemi qenë intervistë me doktor Halil Krasniqi.